Parlamenti votoi ndryshime ligjore e pasi të dekretohe nga presidenti, koha e lejes vjetore të pagueshme do të ulet me 6 ditë. Për krehun e Konfederatës së Sindikatave të Shqipërisë, Kol Nikolaj, kjo është një absurditet dhe antikushtetuese. Kjo është një absurditet, është një kufizim i drejtës fituar, kjo drejtë fituar nuk është fituar vetëm 30 vjet të demokracisë, por ka qenë edhe në kohën e komunizmit, leja zakonshme e pagueshme për gjithë punësorit, qoftë në sektorin publik, qoftë sektorin privat, përveç detarëve. Konventat janë dy konventa të tjera që bën fjalë, por ashtu vetëm detarët, sepse detarët punojnë me 6 muaj, me 3 muaj, me 9 muaj dhe marrin pushime të grupura, përveç detarëve, të gjithë profesionet tjera e kanë 28 ditë kalendarike ose 22 ditë pune. Minimale, kjo është minimale, ama sa pjesa tjetër mund vendosen kontratë kolektive. Nikolaj ka paralajmëruar greftë të përgjithshme kombëtare nëse ndryshimet për kodin e punës do të hyjnë në fuqi. Ne do të bëjmë thirrje për një grevë përgjithshme kombëtare, sepse kjo prek të gjithë të punësorit, pavarësisht nga apo sen sindikat, qoftë në sistemin privat, qoftë në sistemin publik, qoftë në shërbimin civil, qoftë në gjitha funksionet dhe profesionet e vendit. Kështu që ne do të reagojmë, por a vazhdojmë akoma të bisedojmë, të mendojmë që kjo nuk është e vërtetë. Nikolaj thotë se sipas ndryshimeve ligjore është hequr nga kodi i punës neni 92.2 tokfjalshi 4 javë kalendarike dhe është ndryshuar me tokfjalshin 22 ditë kalendarike dhe jo ditë pune. Pikërisht mos përcaktimi si ditë pune automatikisht ul numrin e pushimeve me 6 ditë, ndryshim që për krehun e Konfederatës së Sindikatave shpreson që të jetë vetëm një lapsus.